Me në studio është Edi Ferati, gazetar Euronews Albania, jeni mirë se erdhe. Mbrëmje, Meira. Zoti Broda foli për herë të parë për ngjarjen e Shkodrës, por në çfarë pike është ecuria e kësaj ngjarje deri tani që flasim? Është shumë interesante në fakt që përtej një njoftimi zyrtar i cili është bërë ditën e ngjarjes, kjo është hera e parë ku policia e shtetit jep më shumë informacion për një ngjarje kaq të rëndë, për cilën duhet kishte patur më shumë transparencë, besoj unë. Radh parë mendoj gjithashtu që drejtori i ri i përgjithshëm i policisë së shtetit duhet të jepte shpjegime edhe pse ai nuk ishte në Shkodër ditën e ngjarjes. Besoj se nuk kanë ngjarje më të rëndë me 4 viktima, një atentat mes qytetit në një zonë dhe qytet kaq problematik ku të ndodhi një ngjarje dhe s'ka ndodhur që drejtori i përgjithshëm mos jetë i pranishëm, qoftë edhe për të ushtruar një trysni pozitive ndaj policisë vendore për zbardhjen e ngjarjes. Kjo deklaratë e zotit Proda vjen vetëm 2 ditë pasi prokuroria posaçme tashmë ka marrë zyrtarisht në dorë ngjarjen e rëndë me 4 viktima në Shkodër, dhe nga ana tjetër është një lajm shumë i mirë që me sa duket kalimi i dosjes në prokurorinë e posaçme nuk është bërë vetëm mbi bazën e dyshimeve paraprake që pas këtij sulmi me armë ndaj 2 personazheve në qytetin e Shkodrës, me pasojë edhe vdekjen e 2 kalimtarëve të rastit, fshihet një grup i strukturuar kriminal, por policia e shtetit pas ka siguruar prova, emra konkret të personave të dyshuar, të cilët kanë qenë qoftë organizator, qoftë pjesëmarrës në atentat ose edhe në rolin e ekzekutorëve ose personave që kanë siguruar kushtet dhe mjetet për të kryer atë atentat, i cili dyshohet që është i mirë organizuar, nisur qoftë nga logjistika që kanë përdorur autorët, duke nisur nga automjeti i vjetër në një qytet tjetër të vendit vetëm disa muaj më parë, armët e gjata që kanë siguruar deri në realizimin e tyre të qëllimit kriminal. Siç e thash, jo vetëm zoti Proda, në Shkodër duhet të ishte instaluar dhe ministri i ri i brendshëm, zoti Ervin Hoxha, pasi ai qytet nuk është se ndodhi kjo ngjarje dhe është trazuar situata e rendit të sigurisë publike. Në vazhdimsi kemi patur ngjarje të rënda, kujtoj këtu ngjarjen gjithashtu në vallin e Dejës ku pati një shkëmbim zjarri në fund të muajit gusht dhe fatmirësisht në fakt në atë ngjarje nuk pati viktima apo persona të lënduar, por mund të ishte me bilancin e ngjarjes së fundit, kështu që tashmë edhe me riorganizimin e policisë, Shkodra duhet të ketë një tjetër dinamik nga çdo qark tjetër, në kuptimin që në Shkodër, siç ka vakanca prokuroria, ka vakanca edhe policia e shtetit, në kuptimin e hetuesve të mirëfillt, hetuesve të cilët bëjnë diferencën për ngjarje të tilla, nuk mund t'ia lëmë në dorë hetuesve të cilët janë vendas në këtë qytet, sepse dihet tashmë se si krimi i organizuar, bandat kriminale që operojnë në këtë qytet, arrinë që të stepin punonjësit e policisë në detyrë. Këtë tezë që unë ngrej e dëshmon më së miri dhe sulmi ndaj punonjësve të policisë në qytetin e Shkodrës është një ndër çarqet ku 10 punonjës policie gjatë viteve të fundit janë gjendur në shënjestër të sulmeve me eksploziv në banesat të tyre, në automjete dhe forma nga më të ndryshmet, të cilat qarkullojnë dhe ka informacione vetë policia dhe organet të zbatuese se si intimidojnë punonjësit e policisë pikërisht për të mos treguar dhe për të mos referuar ngjarje kriminale në këtë qytet ku pas këtyre ngjarjeve janë grupet e fuqishme kriminale, qoftë të mbështetura politikisht, qoftë me kapital të madh ekonomik, por dhe me aktivitetet palishme të cilat janë ekspozuar gjatë hetimeve të ndryshme të viteve të fundit. Mos harrojmë që jemi duke hyrë edhe në një vit elektoral, ku gjithashtu, duke patur parasysh historikun ndër vite ku Shkodra është një bastion i djathtë, por tashmë me zgjedhjet e fundit lokale u kthye majtas. U kthye dhe kemi, po themi, shumicën e votave në krahun e majorancës, për opozitën vijon të mbetet një bastion, po themi, të paktën në letër, dhe është një qark me risk sa i takon për plasjeve edhe për çështjet elektorale. Nuk mungojnë evidencat gjithashtu, ku grupe caktuara, individësh, qoftë në strukturë familjare apo parafisnore, janë akuzuar politikisht për përdorim politik dhe mbështetës të forcave politike, duke referuar këtu pamjeve filmike që janë transmetuar nga Partia Demokratike, se si individ caktuar pas një lidhje apo funksione politike kanë operuar zgjedhjet e fundit në qendrat e votimit në qytetin e Shkodrës, ku askush nuk i ka ndaluar, dhe të gjitha këto ngjarje të vendosura në një kontekst më të gjerë, patjetër që mund të përbëjnë risk edhe për ngjarje
në kuadrë të fushatës elektorale apo zjedheve parlamentare që do të zhvillohen pas pak muaj. Kështu që duhet parë në një dimension më të gjërë, shumë mirë që policia ka arritur që të ketë prova dhe shpresojmë që kjo deklarat mos mbetet një deklarat shablon sa për të qetsuar opinionin publik dhe deputetet e shqetsuar të opozitës, por të kemi realisht prova konkrete dhe në fund një bilans konkret me personat të arrestuar dhe një zbardhje totale të ngjarjes sepse ka ndodhur dhe se si mund të parandalohet krimi në Shkodër. Në situatën që jemi, ka rrezik Shkodra që të kthehet në një fush beteje tani mes grupeve të prekura, sepse nuk po kapet një person që mendohet se ka qenë në vend ngjarje, që mendohet se ka qenë objektivi atentatit, i cili sipas të gjithëve dhe unë dua dhe opinionin tënd, mendohet që është në Shqipëri, pasi mund të jetë i plagosur, policia përsëri po dështon ta kapi dhe gjitha organet ligjzbatuese, nuk them vetëm policia, prokuroria, operativët, shërbimit gjithë me radhë, nuk po e kapin dot. Pavarësisht se dyshohet që është në territorin e Shqipërisë, sepse me atë lloj i plagosur në atë mënyrë nuk mund të lëvizte dot jashtë Shqipërisë. Ka rrezik tani që të operojë përsëri hakmarrja përpara shtetit në këtë ngjarje? Shiko, familja Lici, e konkretisht edhe babai i ndjerit të Lici, zoti Mustafa Lici, e ka shprehur më herët dhe publikisht shqetësimin se familja e tij gjendet në një presion të vazhdueshëm edhe nga autoritetet shtetërore, të cilët janë bërë palë me një grup kriminal në qytet për t'u kundërvënë familjes së tij. Ky është fakt i njohur botërisht dhe e parë në këtë kontekst ku pala e dëmtuar në këtë rast nuk ka besim tek autoritetet ligjzbatuese, e vënë në këtë kontekst, patjetër që duke padur parasysh që edhe kundërshtari i cili mund të ose personi i cili mund të kundërpërgjigjet për këtë atentat të dyfisht tek pala e dëmtuar është i shumë kërkuar i policisë Ibrahim Lici, për cilin gjithashtu ka dyshime që është personi i tretë i cili ka qenë vendngjarje dhe nuk është ndaluar nga ana e forcave të policisë, bëhet fjalë për forcat Shqiponja, struktura e posaçme e cila ka qenë e para që ka mbërritur në vendngjarje, duke mos plotësuar procedurat standarde me mos veprimin e tyre për të ndaluar personat e parë që gjenden vendngjarje, dëshmitarët okular për të bërë një perimetër dhe një rrethim të vendit të dëshmitë para të njerëzve të vendngjarjes. Dhe vendosur në këtë kontekst, frika më e madhe kjo është që kjo ngjarje mund të pasojë me ngjarje të tjera kriminale. Nga ana tjetër, zbardhja e komunikimeve në aplikacionin e enkriptuar Sky ECC ka treguar shumë qartë lidhjet dhe se si janë ndarë personazhet ndryshme në qytetin e Shkodrës, të cilët në skedarët e policisë mund të etiketohen si persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore, përdorues mirë të armëve të zjarrit, të cilët mund të jenë potencial për të përfshirë pikërisht në konfliktin tashmë të rihapur, sepse konflikti është i vjetër, por dyshimet janë që tashmë ky konflikt mund të prodhojë dhe ngjarje të tjera të rënda kriminale dhe fatkesisht askush deri në këtë moment nuk ka bërë një analizë në policinë jo të Shkodrës, por e marr kjo në një dimension më të gjerë në policinë e shtetit, sepse në Shqipëri tashmë krimi i organizuar nuk po kursen as viktimat e pafajshme në kuptimin të kalimtarëve të rastit, sepse rasti i çiftit Basha është një rast tashmë i cili nuk mund të themi se është i izoluar, po kthehet në një fenomen as i përsëritur, sepse po bëhen disa ngjarje në Elbasan, në Tiranë, në Shkodër, por dhe qytete të tjera, ka ndodhur që qytetarë të ndershëm këtij vendi në punën e tyre kanë humbur jetën nga konflikte të grupeve kriminale dhe për më tepër nga konflikte për të cilat policia ka patur dieni, por dora e shtetit nuk është ndjerë qoftë për të parandaluar vijimin e konflikteve ose për të shuar ato. E qartë. Ka folur gjithashtu drejtori i policisë sot përpara komisionit parlamentar i thirrur edhe për akuzat e opozitës, sepse opozita e akuzon që është vendosur i diktuar nga bandat e krimit në këtë pozicion, u përzgjodh në këtë detyrë pikërisht sepse kanë qenë bandat ato që e kanë vendosur në këtë detyrë. Cila ka qenë përgjigjja e zotit Proda? Në fakt, kërë e polici i ri, zoti Proda, në të cilësoj një përgjigje disi me ironi, në fakt, ndaj deputetve të opozitës, ku shprej se nga gjithë kjo artikulim, po themi e vazhdueshëm, madje ditën e djeshme kemi padur një deklarat për shtyp enkas nga zoti Noka,
pikërisht për emërimet në policinë e shtetit dhe konkursin e fundit për drejtorët e qarqeve, ku zoti Proda u përgjigj se i duket sikur është emëruar nga burgu 313, duke ju referuar këtu personazheve të ndryshëm, të cilët mbahen të izoluar në burgun Jordan Misja. Opozita në fakt e ka shtuar dozën e akuzave publike, madje në qendër edhe të këtij sulmi ka qenë vetë ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, ku zoti Gazmend Bardhi, kreu grupi parlamentar, është personi i cili gjithmonë më shumë po akuzon policinë e shtetit. Kemi pasur edhe një debat në parlament para disa kohësh, për cilën në fakt kreu aktuali policisë Shkodrës paralajmëroi një kallëzim penal për zotin Bardhi, pasi në ai e cilësoi një shpifje edhe përkimin e emrit të drejtorit aktual me një episod në aplikacionin Sky ECC, ku bisedat janë të shumë viteve më parë. Megjithatë, kjo frym e opozitës në drejtim të policisë së shtetit është e kuptueshme që do të vazhdoj përsa kohë që kemi deputet të cilët kallëzojnë nga policia në SPAK, kemi deputet të cilët konfrontohen fizikisht me policinë në parlament. Megjithatë, akuzat politike janë diçka tjetër. Akuzat për cilat policia e shtetit sot është e detyruar që të jap shpjegime, unë besoj janë akuzat që ngrihen nga prokuroria e posaçme, nga SPAK në kuadër të hetimeve, ku SPAK gjithmonë më shumë në dosje po evidenton që punonjës policie të niveleve të ndryshme, të nivelit të ndryshëm drejtues, qoftë nga niveli mesëm deri tek niveli i lartë, po ekspozohen gjithmonë më shumë në bashkëpunim me bandat dhe grupet e strukturuara kriminale, kujtoj këtu edhe operacionin më të fundit sa i takon dekonspirimit të kapjes personave të ekspozuar në dosjen Çopja, ku pothuajse 60% e listës të personave të shpallur në kërkim nuk u arrit të realizoheshin, megjithse SPAK thotë se kishte informacione të verifikuara që ndodheshin brenda territorit të Shqipërisë dhe pranë vendeve ku mund të lokalizoheshin kollaj, po themi, nga ana e policisë shtetit. Megjithatë, struktura e re e policisë ka gjithkohon e dur tani të vërtetoj të kundërtën, dhe akuzat e politikës leti lërë më njanë, po të vazhdoj punën dhe të kuptojmë rezultatet konkrete. Njerëzit është do shta teritori më i besueshëm ku basti fitohet kollaj në qoftë se goditen emra që njenë. Se njerëzit i din të gjitha, do shta i din më shumë se që themi në ekrane, por i din të gjitha se kush operon kush dhe kush driton kë. Ndaj, mendoj që është një basti fituar me njerëzit nëse do të bëhet puna e dur, apo jo? Qiko, aleati më i mirë në këtë rast për policinë, në çdo lloj veprimtarie të punës saj, patjetër që janë qytetarët. Megjithatë, në anën tjetër, kur qytetarët nga zbardhja e komunikimeve Sky, për shembull, tregoj një episod ku një qytetar ankohej në komisariatin digital për një veprimtari të palishme në qytetin e Shkodrës, ku një individ i caktuar i fortë zonës kryente një veprimtari të palishme duke kanosur qytetarët e zonës, sapo ky qytetar ekspozoi, po themi, këtë shqetësim në komisariatin digital, punonjës të policisë shtetit brenda radhave të policisë, menjëherë këtë informacion ja kaluan grupit kriminal i cili prekej nga ky informacion dhe llogaritë e tij se sa besim mund të ketë një qytetar, po marr rastin e Shkodrës sepse me që është edhe vëmendja më e madhe në Shkodër. Kështu që policia duhet të jap prova ku ka në qendër të veprimtarisë së saj qytetarin. Pastaj në rast se qytetarët janë bindur se këtu persona të cilët janë në kërkim ndërkombëtar ndihmohen nga deputetit për t'u shmangur kapjes dhe arrestimit të tyre, pastaj besimi i qytetarëve patjetër që do të jetë në nivelin e ulët. Mos harrojmë që vetëm 2 ditë më parë një efektiv policie në Gjirokastër u arrestua sepse ishte bashkëpunëtor në veprimtari të palishme, trafiku të drogës, ndihmës për kalimin e palishëm të emigrantëve të tjerë rradh. Kështu që janë disa raste të cilat e zbehen pak dhe atë tokfjalçin i cili mori pak vëmendje, bëhet fjalë për vetpastrimin e policisë. Nga ana tjetër, edhe konkurset e fundit që janë zhvilluar për mënyrën se si në fakt vetë konkurset janë zhvilluar, ku nuk ka padur një transparencë për hir të vërtetës, ose ka për llogaritje, po themi, ose konkluzione të palogjikshme për emrat caktuar, të cilët duket apo krijojnë dyshime që ka renditje preferenciale.
kush janë këto faktorë të cilët pikërisht mbështesin eksponent caktuar për qenë të listuar lart apo për të marrë detyra dhe postet lart në policinë e shtetit, ndërkohë që nga ana tjetër po të them kokën pas nuk kanë kontribute për të merituar këto pozicione dhe nga ana tjetër janë konkurse të cilat dyshohet që janë diktuar nga grupe qoftë interesi, të cilët dihet se si funksionon Shqipëri, por ajo që është frika më e madhe është nëse vërtet qëndrimi i opozitës që grupet kriminale po diktojnë drejtuesit e policisë në vend, pastaj besoj që do të ishim në kanale të tjera komunikimi, sepse do të ishte edhe një risk shumë i madh për vetë majorancën aktuale në rast se do të lejonte që për hir ndoshta edhe të situatës aktuale, pra e kuptoj, të lidhur me vitin zgjedhor, do të lejonte të bënte këto dille në favor të organizatës policisë dhe diçka shumë të shkurt. Organizata e policisë ndër vite ka marrë kolpe shumë të mëdha. Kolpo e madhe ishte kanabizimi i Shqipërisë, në atë kohë ku kanë dalë dhëna tashmë dhe besoj që dihet që ajo ka qenë një politikë kombëtare e drejtuar nga qeveria për të lejuar kanabizimin e vendit. Megjithëse ju fatërua kjo vetëm ish ministri i brendshëm Sami Tahiri. Doli zoti Arben Ahmetaj, ish zëvendës kryeministër i qeverisë së Shqipërisë dhe tha që unë kam kundërshtuar pikërisht frymën në atë kohë dhe dijenin e plot të qeverisë që të lejojnë pak kanabis që të përfitoj ekonomia disa dëna dhe i thash që kjo është një të merë për ekonomi dhe do të në kthehet në bumerang. Dhe vërteta shumë ndodhi. Shqipëria u kanabizua, konfliktet u përhapën gjithë teritorin, pikërisht për shkak të kultivimit kanabisit, punonjës policie me dëshirë apo pa dëshirë u inkriminuan, disa për tyre u degdisen sepse nuk pranuan të bëhen pjesë të kësaj skeme apo fryme që vinte nga lartë, e shtrirë në gjithë organizatën dhe gjithë vendin, kështu që kolpo të tila për policinë mund t'jen të pari kuperueshme dhe nëse cënohet meritokracia, hierarkia dhe mënyra se si funksionon policia e shtetit, qoftë edhe me ligjin aktual i cili e uli pragun për zgjedhur drejtorin e përgjithshëm në gradën drejtues, pa tjetër që kjo më pas e vendos edhe policinë në pozita shumë të vështira, logarite nëse një efektiv i nivellit thjesht zbatues, shikon që individ caktuar pa meritokraci zgjidhen në poste shumë të larta se sa ata e meritojnë, për shkaqe nga më të ndryshmet, dhe në fund ditës ai patjetër që do të shikoj punën e tij, po themi, ose nuk do ta bëj në rastin më të mirë, nuk do ta bëj punën e tij në përkushtimin maksimal. Edhe të lash prizë, sepse natyrisht që më mirë se sa e një ti në brendi, askush nga ne të tjerët nuk di ta elaboroj. Pyetja ime e fundit dhe do ta mbyllim me policinë për të kaluar në një temë tjetër është, ka ushtar të krimit në polici, ka policë që kanë frikë të flasin, marrin rrogën, ikin në shtëpi, dhe sa mund të jenë dhe këta policët e ndershëm që thonë po unë do përballem sepse këtë punë di të bëj. Si është ky raport? Shiko, Mirela, ne në murin e dëshmorëve të policisë kemi mbi 260 dëshmorë të atë dhejut, edhe kush, besoj unë, kush ka guxuar që të bëj punën maksimalisht, ka padur edhe pasoja shumë të rënda. Me gjitha të, unë nuk do doja dilja në konkluzione kash përfundimtare. Thash, shqetësuese është fakti se si dosjet e prokurorisë posaçme na kanë treguar se si punonjës policie guxojnë që të shkelin betimin e tyre për të qenë në lartësinë e detyrës minimalisht dhe nga ana tjetër bëhen ushtar të bandave kriminale duke dekonspiruar dhe operacione dhe tashmë dimensioni i shtrirë dhe është më i gjerë ku jo vetëm punonjës policie apo prokuror gjithashtu që kanë rezultuar në skaj dhe që pritet gjithashtu që dalin si përdorues të aplikacionit të nënkuptuar tashmë rrethi është zgjeruar ku kemi edhe deputet. Tashmë çfarë duhet presim ne? Kështu që patjetër që këto akuza janë shumë të rënda dhe nuk i bëjnë mirë punës policisë, absolutisht, nuk i bëjnë mirë për vetë frymën që do të ketë brenda saj organizata, por shpresojmë që këto akuzat mos jenë të vërteta, sepse nga ana tjetër, edhe krimi, kur dëgjon këto akuza, patjetër që merr hov. Dhe krimi ndoshta nuk merr hov vetëm nga akuzat e opozitës, por krimi merr hov sepse ndihet i fuqishëm në raport me ato që ka përballë. Krimi merr hov kur një prej ushtarëve të tin radhë të policisë merr atë zarfin fund muajit, edhe dekonspiron ato aksionet që ti di ndoshta edhe më mirë se sa
ç'mund të di unë apo ç'mund di gazetarët. E rëndësishme është që këto struktura të ç'instalohen, që ai raport që Dumani tha dhe tha është ulëritëse, pavarësisht se u përpoq pastaj ta zbukuronte disi është ulëritës raporti i krimit me policinë, të mos jetë më ulëritës, pavarësisht se do jetë apo s'do jetë Dumani kur të bëhet raporti i radhës së punës së SPAK-ut përpara organeve ligjzbatuese apo përpara parlamentit në këtë vend. Mirë, jemi në limit të kohës, përbeqet dy fjalë, sepse do ta mbyllim dhe do kalojmë më njëherë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përbeqen dy fjalë është dita e dytë që sjellën me pranga nduar, nuk e marrin komision tani. Ti mendon që është procedurë vërtet, apo nuk duan të dëgjojnë këtë dëshmi, se po e shtynë për të dytën ditë dhe po djegin gjitha limitet? Ko, debati aty në fakt ka qenë radhë parë për zjatin e afatit komisionit, sepse këtu varet edhe dëshmia e zotit Beçaj, e kam parë si një përpjekje të mazhorancës në fakt për ta lehtësuar pak pozitën publike më shumë se sa penale të zotit Beçaj, i cili ka patur një kërkesë që t'jap disa shpjegime dhe besoj që kjo duhet ishe vënë dispozicion zotit Beçaj, megjithëse ka akuza shumë të rënda, jo në raport me sterilizimin, për izvërtetës akuzat më të rënda i ka për çështjen edhe dosjen tjetër të sa SPAK për cilën shkon dhe me pranga, sepse nëse do të ishte personën e tim. Vazhdon komisioni, mos gaboj, edhe jemi live, por zoti Beçaj s'është, vazhdojnë, por çfarë bëjnë? Jam shumë kurioze me këto letrat në duar dhe me këto foto që i tregojnë njëri tjetrit. Çfarë po bëjnë me këto foto? Çfarë i mbushin mendjen njëri tjetrit që çfarë? Atëherë debati paktën mes kryetares së komisionit, zonjës Vogshi dhe zëvendës kryetarit zotit Ndrecaj, ka qenë nëse do të lejohet përdorimi edhe i mjeteve teknologjike pikërisht. Në kjo kthehet në qesharake. Të zotit Beçaj, pa disa fotografia, ka kërkuar dhe mundësinë që të prezantojnë në PowerPoint se çfarë ka ndodhur me procesin e sterilizimit. Por që me sa duket ka hasur në rezistencën e deputetëve të opozitës edhe kryetares së zonjës Vogshi, është vërtet qesharake, sepse unë besoj që në interes të zbardhjes vërtetës, edhe që opinioni publik, sepse për çfarë zhvillohet në fund ditës edhe komisioni hetimor parlamentar, të dëgjojë vetë zoti Beçaj të jepte dëshminë në lidhje me sterilizimin. Ndërkohë që e kanë shtrirë edhe rrethin e personave të cilët opozita kërkon të pyetet, ku ka kërkuar dhe prezencën e kryeministrit Rama, i cili në fakt ka qenë një nga zërat më mbrojtës të koncesionit të sterilizimit për sterilizimin e pajisjeve kirurgjikale, i cili tashmë në fakt për SPAK-un është një dosje me probleme sa i takon shpërdorimit të detyrës me dyshime të forta që kemi edhe element të korrupsionit brenda saj. E qartë. Eni, gjithmonë kënaqësi të bisedosh me ty, natyrisht që përsëri do të jesh i ftuar në studio për të folur për të gjitha për këtë dinamikën që ka, sidomos rendi këto ditët e fundit dhe kohët e fundit. Faleminderit Eni Ferhati.